Shqipëria është rreshtuar në listën e vendeve gri që përbëjnë rrezik për pastrim parash. Taskforca financiare e Manival, një organizat pranë Këshillit të Europës, ka rikthyer në listë vendin ton pas 5 vitesh. Shqipëria kishte dalë nga monitorimi i këtij organizmi që prej vitit 2015. Sipas taskforcës financiare, theksohet se këto vende janë nën monitorim të shtuar, ndërsa theksohet se po punohet intensivisht për të adresuar mangësitë strategjike për të luftuar pastrimin e parave dhe financimin e terrorizmit. Nëse një vend vendoset nën jurisdiksionin e taskforcës financiare, kjo do të thotë se ai është nën një monitorim të thelluar, ndërsa vendi është i angazhuar që të zgjidhë me shpejtësi mangësitë e identifikuara. Po ashtu theksohet se Shqipëria do të duhet të punojë për të zbatuar planin e saj të veprimit, duke përfshirë kryerjen e një analize shtesë të thelluar, forcimin dhe koordinimin e bashkëpunimit institucional, përmirësimin dhe trajtimin në kohë të kërkesave për ndihmë juridike, si dhe krijimin e mekanizmave efektiv për zbulimin dhe parandalimin e infiltrimit kriminal të ekonomisë. Në listën gri konstatohet se pas Shqipërisë renditen Bahamas, Barbados dhe Botswana, ndërkohë nga vendet e Ballkanit në listë rezultojnë të jenë edhe Serbia, Bosnjë-Hercegovina si dhe Kroacia. Një raport i Manival i publikuar në fund të 2018-s i bën të thirrje autoriteteve shqiptare që të shtonin përpjekjet në ndjekjen e pastruesve të parave dhe konfiskimin e aseteve të tyre të lidhura me aktivitete që gjenerojnë të ardhurat të konsiderueshme dhe në trajtimin e rreziqeve terroriste të financimit të lidhura me to. Në raportin që ishte shumë negativ për Shqipërinë, vijej në duke lidhja mes korrupsionit dhe organizatave kriminale për pastrimin e parave, ndërkohë që u tërhiqej vëmendja autoriteteve që ata nuk po merrin masat e duhura për të luftuar këtë fenomen.